Moderatorja e njohur në zi ndan publikisht dhimbjen e humbjes së njeriu të saj të afërt. Gazetarja sportive dhe moderatorja Hygerta Sako me anë të një statusi në rrjetet sociale ka njoftuar humbjen e babait të saj. Nëpërmjet një postimi në Instagram, ajo njoftoi se babai i saj është ndar nga jeta, teksa ka bërë dhe një dedikim prekës për të. Babai im i shtrenjt, mbreti im, sot u nda nga jeta. Na la pas zemër thyer dhe shpirt coptuar, por iku nga kjo botë si bashkëshort, baba dhe gjysh i gëzuar. Tundrit shpirti aty ku do të shkosh, ëngjëlli im, shkruan Hygerta Sako në profilin e saj zyrtar.